I love you too. Tani ju e dini që unë gjithmonë flas shkurt. Shuhem për fjalimet shkurtra. E sot kam një fjalim më të gjatë se zakonisht. Po jo. Gjatë ecurisë këtij sesioni yrës në këtë summit, fjalimi im ndryshoi. Kështu që nuk do t'i referohem shumë asaj që kam përgatitur, pasi nuk ka nevojë për t'ju thënë ju se sa të rëndësishëm jeni dhe sa e rëndësishme është diaspora, por besoj që është e nevojshme për të ndarë me ju vëllazërisht disa mendime që besoj i vlejnë vëllazërisë sonë shqiptare, pavarësisht nëse jetojmë në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoninë e Veriut, në Malin e Zi, në jugun e Serbisë, apo kudo qoftë tjetër.